Është shumë e vërtet shpreha që miku i mirë njihet në ditë të vështira. Kjo shprehje vlen edhe për fëmijët. Ka nga ata komshinë që janë shumë të mirë, të ndihmojnë madje edhe të ndihmojnë shumë më tepër sesa edhe vet vëllai yt, por ka edhe nga ata të tjerët, ku ndodh tërësisht e kundërta. Sot njërit prej banorëve të pallatit tonë në Kalifornia i ka ndodhur një siklet i vogël, kështu që me këtë rast ai do të zbuloj se cilët janë ata që e duan, por mbi të gjitha ata që nuk e duan. Pallati. Alo. O Herald. Masi çik çelsin e shtëpisë më të bëv vllaj, se më myll dera ngela jashtë. Të bëv vllaj vetëm a bie çik shtëpinë se u thava, mu than cicat. Hajde më rrofsh më shpirt. Si çu që kam këtë kunatin, çao. Pu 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 Mu bloku dera, edhe ngella jashtë. Aman keqen, kam zemër. Bëjër zemër, në verë, verë, dorë në zemër. Atë vitri aty dhe se u thava, futemi qik mrena. Se jo, me kish brava. Brava, apo turp, nuk të vjen? Kam 30 djetë që i kam vënë dryn, po pres ty unë tani që të mash për tesh, idiot, ty të të, i ka di. Po them për bravën time, jo për drynin tatë. Ha më dëna një moshe që klutë. Po ti fol më karafi, po ti fol më karafi, se ne kom shi njemi për njëri, po si qemë për njëri tjetër një, për këdo jemi, se ne jemi si motra, si vlezër, ja se të ndimon mënda aty, që vërët mëndën ti ja, sa të kesh mëndën ti ja, urdra, mere, mullo, se edhe ngrive aty, s'ke faj. Po tal dylbitimi, po si zvjet turpmi, mu thashtë të në fusë shëmrena, po më gënje me këteti, s'pi unë e dreqit, s'të vjet turp zvje. Shkove ndave dhe sa dikun 50 vjeç aty. E le me tre kalamoj, plot me tre që una e le. Put me maskare. Po jo, jo, s'kem se shlet këshu, se unë vund fundit e nava për një shoqen time që mos mgjet dhe beqare, se mua ka që nuk më ka dal lavi, po ta dishë, po ma përmën dhe prapë të mua vete, di që të të bëj, po them, a di që të të bëj? Ha me qëtëm bësh, qëtëm bësh, ha qëtëm bësh. Aman, more qakini, more si s'na latë njerë të flim gjumë reatë, Karafila, pas ke dalë për prap nga liqeni që me mëgjese. Po vishë se doftohesh, jemi në dimër zemër. A që nga shkrive dhe të dëshje. Që liqeni, që liqeni, që atu i dhe një ushqim macës ke koridori dhe prap më mjullë dera. Edhe ngella jashtë, shi si kam ngella tani, mes dimërit, mes ftohtit. Të lutem, atë vit tri qika ty këty, dërë sa të ndiku në ati Heraldi, që të mësheri qelësin. Më vjen keqë, nuk hap do të dyrë të mbyllura unë. Më vjen keqë së ndimoj dotë. Po pëse më së ndimoj ti kur kishe nevoj para 2 mujve, kur të prisha e dira herde ke unë fjetë? Po, po, është e vërtet, të herda, fjeta, është e vërtet, shumë e vërtet, pëse ta mohoj? Ta shi ju një ndeshje keni bërë, se bëni dhe ndeshje në këthimit, nuk është da që kishë, thoja. Moj, Monda, se që ke si spec djekë se që më pikë në gjesit, vetëm të ka jo punë të rrimandja ty, a? Po vajta, moj, më ndimoj, është e vërtet, po fjetëm, nuk ndodhi asë një gjë. A, e, mos të aboni kështu si vigjreshat e fund qekullit. Brani, moj në njona të një su fa, mu tha leshi, mu nga ftoti. Shiko, e di gjonë si tha, hapja derën me të keqe se... Buri kur thanë, thanë me të tëra, hapja derën. Aman, o Monda dhe ti, nuk hash qipa po jo, ndryshon po të them, se në rastin e parë, vajta unë në një shpinë e një burin, ndërsa tani është turp një femër të fusi një burë në shpinë. Po që ke që kam, është të ke që kam. Moj, moj, Monda, Monda, atë thati ky, fute, fute, ty të thati. Unë jo, që bërë, jo? Si vjetë turp me që dyre. Këne pjerdo nga trodhë, jo? Që bërë, jo, se kono? Jo, më zërë. Po përse ke dalë shumë e cica jash nga shpio? Po thjesht mu prish brava deres dhe ngjela duke koridori. Dhe për qenë këshu i njerëzishëm, po i kërkoj... Lullu, ispekon. Ndim këtyre kom shie dhe po. Më mëzjoni Malenën, ju lullu. Më mëzjoni Malenën, dhe një po fletë gjumë, pushonit gjithë. Dakorë? Malena ashtë në shpi? Malena ashtë në shpi? Po. Do hidhem nga katë dytë, s'ka mundësi. Jo, ka ardhur Malena në shpi dhe unë se kam parë,
Ika të kontrolloj video në tap kamerën. Natën, natën. Qa bërë e kështu? Iko kjo, deri. Po qa ka do, po bërë e... Si një bërë shumë, po bërë e kamerë të shetë, qa bërë e? Po jo, më zemra, vaj, ta shpjegova dhe shparë, po këto të dyja, nga që kisha alë, asë njerë nuk e vuri u njëza, në zjarë që të mështrahu dhe ke shpja vetë. Isha duke dhe në macës, ushqim, dola, ngella në koridor, mu mbyllë dera. Ta një kam ngellë kështu. Atë vija duke shpjot e tri qik me shokët ta. Po që budalaj edhe, po pëse si thua shokët? Po jasë ta thash. Po pëse stregon edhe, po më të kisha marrë që më fillim? Po se dhja unë ndodhi kështu qatë. Do më thërë, nuk do flem do të në dhomë, se ma lena po fleve dhëm aty, se do në dhe pak privatsie, kupton? Po do flem kam hap kanapen, unë flem salon bashkë. Kam bërë ca fokaqe, e kupton? Vaj u liri huver. I ham ato, ham pime nej birë ka onë e gërvishdim bashkë, në base fitojmë nej lavatrice, e kupton? Hajde t'ja kalojmë bugur, pëse më rëzirështi? Po me e kom shirë, mos më bëjtë të them gjysmën e partë e emri, to karafirë. Ma me lem. Lesën vjezore, bule, po t'ishe vetëm, hajtë dhe... Pa, dhe më sajrë të dhe lumë, më atë sajronë neve, tani, e? Oferta është të ndu, se dhe birra që i thetë, më dhe në është super, po le, lesën t'jeme... Po të pimë bir ka onë, të shojim Tom i Jerry më bashkë, po të që problemi kamë me shokën, e? Nuk bezdiset ma lena, më s'ki më rangë. Pa jo, është t'je buri mërtu, lesën vjezore, po t'ishe, dhe më dhe do kisha artë, po t'ishe unë karike, dhe më dhe se mu s'mflijet gjumë, t'ani ka i gjumë. O, t'ani se se më atë saron nërë, atë sajrë do të t'luzë, më atë saron nërë që i ke dalë me bibilu shashë, budala. Po që bëndi, s'të vjezore, nuk vjeke shokë. Po s'desha, s'desha, ngella në koridor që atë bëja. Po hajde po them, hajde po them, ja erdi pravë. Vratë, vjetra, frigorifera, lavatrice, bateri, makinash, depozitat të thyverat, ndrysh, kur asit i keni, përshëndetit si jeni. Ku jeti, qa, pëse vjen prapë të di? Digjo, më falë, mund të njoftoni zysh malenën që një nëzënës nga tropoja ka një bëshlëk në shpirë dhe i duhet zysha pa tjetër për t'ja plotësuar. Qarë thua dhe? Po, po, ndjetë shumë kejsh. Po, pa tjetë, ma, ajo është e gajshme, unë jam si orë me zile, e më ka thëmë, qarë të kënë student dhe problem? Sire, pa, kuj lute. Ja, e thrasun, pa më ratë, po shëndes. A, s'ka bëllë, pëse, po presë rallë, dikur natin. O, Malena. Po, vishët, Malena, po vjenë. Mirë, shumë mirë. Po vjenë. Okej. Po, se s'do dali i këshu, pa... Pa mbathje, e kuptoj? Thuaj të vi direkt e vëndi, thuaj. Do vi direkt, mos kimera. Falim deri, dhe i e florit, i kam kujtuar si e pervers. Hajde ti flishke kërvati. A, pse, kur vjen Malena, flika kujte kërvati jo, të? A, legjenda, hajde, hajde, bravo, legjenda. E, kura dhe vjetra. I kërës të vjetra. E, kura dhe vjetra, frigorifera, matrice. Jo, ma nuk do të rrë.